Rruga nacionale Burrell-Skuraj vjen të ketë probleme të shumta në të. Ndërhyrja e pak muajve më parë për riparimin e disa pjesëve të dëmtuara nuk e ka zgjidhur problematikën e kësaj rruge, e cila shfaq probleme në të gjithë gjatësinë e saj. Një ndër segmentet që dëmtohet më shpesh është edhe ky në fshatin Bushkash. Për shkak të rrjedhjes së vazhdueshme të ujit në të, asfalti dëmtohet. Ndërkohë drejtuesit e mjeteve dhe pasagjerët shprehen se si taksa pagues të rregullt kërkojnë infrastrukturë rrugore më të mirë. Ata shprehen se ndërhyrjet që bëhen janë jo efikase, pasi gropat mbushen jashtë standardeve, ndërsa armiku kryesor i rrugës është uji i cili duhet të shmanget. Ose kuptoj se pse e lën këtë ujin këtu. Këto duhet ta kenë fot në për tubë ose në kanalin që edhe më rregullu rrugën. Ne taksat po i paguim gjithë, edhe rruga shumë dobët. Ku vje punë e taksave, ne i paguim gjithë. Rrugën, ku do që të shkësh, shumicën, sidomos rrugën dytësore, shumë keqë. O më ndërë se leku është hedhur, edhe punës për bëhet. Po fletë vetë punë këtu, se ujti u bëmë me vite tanë që është këtu. So bëjë shpesh këtë rrugën. Ate fletë vetë punë, ujti janë në rrugë, të se është këtë punë. Në mërë se leku hithet e. Se i pjesët jo është rrgullu, kjo pjesë jo. Këto duhet me pas... duhet me i hapë sytë shumë. Ato duhet me hapë shumë avarë se këto s'ka si një listrik, s'ka mbrojtje, ose... Asë gjë, këtë. Këto vim në rafa kishë vim në këmej, të sytë e mëri. Këtë shëfe puna vetë, të këtërbës, zëtëru njërzit. S'kine që me thamë me gjatë. Inshallah, dhe rrëllëm, inshallah. Po kështë e rëzikshme, si thëmë, kanë ngellë përhe e kështë e rëzikshme kjo. Së përme se u bosh tani. Ka gjithë vite, së të cërë. Të pak të 25 km të kësaj rrugë nga Burrelli deri tek ura e Ulzës janë në gjendje shumë të keqe. Premtimet për rehabilitim të plot të këti aksi deri tani kanë mbetur vetëm fjalë.